pasi e tradhtoi Kosovën për 10 vite në pushtet. Rama ndërron pllakën dhe tenton të rehabilitoj veten para kosovarëve. Në 10 vitet e tij në pushtet nuk mbarojnë të gjitha të zezat antikombëtare të kryeministrit Edi Rama me leadershipin në Prishtinë. Nuk po flasim për zullumet që i ka bërë Shqipërisë, por për thikën e tij që ka prekur të gjitha trojet shqiptare gjithë këto vite. Kreu i qeverisë shqiptare ka mbështetur Beogradin dhe gjithmonë ka shënjestruar leadershipin kosovar si fajtor në këtë mes. Sikur janë ata që nuk duan të arrijnë një marrëveshje me Serbinë, ai arriti deri aty së fundmi sa anulloi mbledhjen shqiptare me qeverinë e Kurtit, vetëm se lideri kosovar mbrojti kushtetutën e Kosovës dhe doli kundër kërkesave të BE-s që dëmtonin Prishtinën. Por ditën e djeshme Rama ka ndërruar pllakë dhe ka tentuar të rehabilitoj veten para kosovarëve në Këshillin e Evropës. Si duket, vrasja e policit në Kosovë ka bërë që Rama të përdorë si situatë për të fituar edhe njëherë simpatinë e Prishtinës. Rama i ka dalë në krah Kosovës dhe për herë të parë nuk mbështet deklaratën e përfaqësuesit të lartë në emër të Bashkimit Evropian në lidhje me dialogun Kosovë-Serbi të datës 19 shtator 2023. Mediat pranë Ramës kanë raportuar se Shqipëria nuk është linjësuar të martën 26 shtator me deklaratën e cila është hartuar nga BE dhe për të cilën i është kërkuar mbështetja vendeve anëtare për para aktit kriminal, ku humbi jetën një efektiv i policisë Kosovës dhe dy të tjerët u plagosën. Sipas Ramës, përgjegjësia e asaj që ndodhi në veri nuk qëndron te Kosova. Edhe pse deklaratat i referohet të zhvillimeve të mëparshme dhe konkretisht seancës së dialogut të lehtësuar nga BE në datën 14 shtator, në dritën e zhvillimeve të fundit në Kosovë, burime diplomatike. Ndërkombëtare bëjnë me dije se për Shqipërinë qëndrimet në këtë deklaratë nuk janë të përshtatshme për situatën aktuale ku përgjegjësia është e qartë dhe nuk qëndron te Kosova. Dhe përfaqësuesit e saj, në historinë e marrëdhënieve Shqipëri-BE, kjo është hera e parë që vendi ynë nuk linjizohet me qëndrimet e Bashkimit Evropian. Pra dhe njëherë në këtë mes, Rama vendosi interesat e tij personale.